Më 4 shkur 2021, mediat e ndërtuesve transmetuan të plot vizitën e kryebashkiakut Erion Veliaj në zyrat e biznesit privat Crismon Finance Fund Albania me aktivitet dhënje kredi jo bankare, menaxhim borxhesh e kolateralesh. Këtë takim, Lalieri e serviri si gjoja njoje e si interesim zyrtar për marrëveshje negocimi me stafin e Crismon Finance Fund Albania për kreditimin e të rinjve dhe çifteve ekselente që duan të hapin biznese, blerje banesash, studimesh universitare, madje edhe mbështetje për evente e ekspedita private. Në ligjëratën e tij, Lalieri e prezantoi këtë fond privat jo bankar të Sander Sarapulit si biznes që mbështet projektet sociale financiare të Bashkisë Tiranë pas një lidhje me të sekretar bashkie, si person e si bashki. Mirpo mashtrimi i tij zbulohet nga dokumentet zyrtare, tatimore ortakërore që Lalieri ka me Crismon Finance Fund Albania, personalisht sekretar bashkie si institucion. Me vendim numër 160 datë 26 dhjetor 2019 të Këshillit Bashkiak Tiranë, firmosur nga ish-kryekëshilltari pastor Toni Gogu, Bashkia e Tiranës është ortake me 25% kapital në firmën Crismon Finance Fund Albania, ndërsa 25% është Sander Sarapuli e 50% janë dy firma të huaja, tek të cilat Sarapuli ka përsëri nga 25%. Po sipas vendimit të Këshillit Bashkiak Tiranë, Erion Veliaj është caktuar përfaqësues kapitali e personi firmosës bankar në emër të bashkisë në këtë biznes, ndërsa në bord ka emëruar zëvendës kryetarin Arbian Mazniku. Ortakërinë në këtë biznes, Lalieri e ka justifikuar me gjoja marrëdhënien e konvertimit të masës 50% të një borxhi të varur që nuk pasqyrohet as në kontratën e ortakërisë. Ndërsa transaksionet e thesarit të shtetit tregojnë se lidhjet me Sarapulin janë qysh prej muajit dhjetor 2015, kur Lalieri ka paguar te Crismon Finance Fund Albania miliona lek nga taksat publike për gjoja menaxhim borxhesh të bashkisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.